zonja akademike, politike, qytetari ndoshta edhe mund ta mos ta kuptoj thell rëndësinë e kursimeve pensionale, apo ndoshta për shkak se Kosova është shteti varfër, njerëzit kanë nevojë për më shumë pagë, më shumë financa, dhe në anën tjetër është edhe një jo stabilitet në tregun e punës. Shumica e qytetarëve druajnë që ndoshta as nuk do të arrijnë deri në fazën ku do të mund t'i tërheqin ato mjete. Tash jo, ato mu po pëlqen slogani që po e përdor njerëzit që po protestojnë për tërheqjen e trusit, datojnë parat tona, po thonë. Edhe një rrip ka të drejt, nëse jonë parat e qytetarëve, kanë të drejt me i shfrytzu edhe me i përdur si ata kanë dëshirë. Nëse përthëm, kanë dëshirë që ta shtë i shfrytzojnë, është drejt e tyre legjitime që nuk duhet me amohu as kosh. As qeveria, e sidomos në deputetet nuk duhet me qenë kundër kërkesave të qytetarëve. Me gjithat, kjo vendoset me shumicën e votave, dhe ta shofim në seancën e radhës, e cila do tjetë dhe do të trajtojt kjo qështje, dhe të shofim me votësit si do të votojnë. Oshte drejt legjitime deputetit se cile me vendos dhe me votu si do në vetë, apo si pas instruksioneve që avep subjekti politik, dhe të shofim cili do tjetë rezultatë. Për ndryshë, zonja Kadria, jeni edhe antare Komisionit për Integrime Evropiane së shpejtim, më vonë pak gjatë këti muaj në Bruxelles, do të mbahet një samet me shteteve antare të BE-s dhe shteteve të Balkanit Perëndimor. Flitet që Kosova është shumë afër liberalizimit të vizave. Keni ndonjë koment lidhur me këtë? Po, unë përpos që jam pjesë e Komisionit për Integrime Evropiane, jam edhe pjesë e Komisionit për Punë të Jashme dhe Diaspor. Më thoni, kam të dy komisionet që kanë të bëjnë me qështën e integrimit të Kosovës në Bashkimin Evropian. Ne përpresim kjo do të ndodhë me 23 qershor. Përpresim sepse prapë e thëmë Kosovës ju ka bo një padrejtësi në raport me qështën e liberalizimin të vizave, duke qenë popull pro-evropian dhe ma pro-evropiani në Balkan, neve jemi sankcionu dhe endës kemi asë liberalizim të vizave, dërisa shtetet tjera për janë edhe pjese NATO-s, janë edhe pjese mekanizmave të tjera ndërkomtare, ndërsa neve ne kanë izoluar asë pa përkrahje për antarësim në organizata ndërkomtare, asë pa qenë pjese NATO-s sepse është në interes, sepse e kemi një vend fëqi që endë e mbanë Kosovë në kushtetutën e saj si pjesë integrale e Serbisë, tani kemi aplikur për antarësim në Këshillën e Evropës edhe që edhe ne si deputet, pavarësisht pozita apo zitë, lubojmë për qështet Kosovës. Mendojni se ka gjasa Kosovë të antarësohet? Po shpresojmë, Kosova ka përmbush mati kushtet dhe kriteret, dhe ndoshta është afati fundit që Evropa